I nderuar deputet, theje që nuk theje edhe prapa zgjë s'the. Je dhe mjek edhe i di shumë mirë të gjithë terminologjit që përdore këtu, bërë një mishmash edhe një narrativ duke nisur nga Shtetet e Bashkuarat Amerikës të sterilizimi të qartë duashti, po ndërko po të përsëris edhe njerë të qartë njere për gjithmonë. Së pari jemi duke reguluar një amulli e cila nëse si që referove ishte e çrregullt, ishte çnjerëzore, ishte pa rregulluar, është përgjegjësi së pari e juaja këtu. Ajo që po përpiqem të bëj unë është që ta rregulloj, nëse ke dieni për akte makabre, çnjerëzore, të dëmshme, kriminale, shko dhe rrëfej atje ku duhen rrëfyer, shko kallëzoi, ndërkohë mos hajde ti tregosh këtu për narrativa politike. Po ta përsëris edhe një herë se në fund të ditës gjithçka the rrotullohet në këtë thelb. Dasit politike për shëndetin e grave dhe vajzave shqiptare nuk mund të ndahen sim pas interesave të ditës apo fushatës politike. Çështjet që ngrini në thelb janë të thjeshta, a duhet të rrisim aksesin dhe mbulimin e shërbimit të shëndetësor dhe shëndetit riprodhues për gratë dhe vajzat, pa tjetër që po. A duhet që Shqipëria t'i hapë rrugë teknikave të riprodhimit asistuar dhe të ecë me kohën, ashtu si që po bëjnë shumica e vendeve të botës dhe në Europë, pa tjetër që po. A duhet që Shqipëria të lejoj gratë dhe vajzat që të ushtrojnë të drejtën e tyre për të bërë nëna, një drejt bazike, një drejt e njeriu dhe drejt fundamentale e mbrojtu nga kushtetuta, dhe ta bëjnë këtë edhe duke përdorur teknika të reja alternative, ne besojmë që po, është një rrugë që duhet konsideruar. Gjithashtu, cili është modeli që duhet të ndjekim për të balancuar të gjithë interesat e përfshirë? Propozimi im pa tjetër ka qënë që dhe vion të mbete dhe do t'jetë dhe në propozimin që do t'vi, është që surrogacia është e kufizuar vetëm për arsye shëndetsore dhe për jashtimi kategorik i saj për arsye komerçale. Dhe e fundit, a ka një debat në lidhje me çështjen e abortit për te i konsideratave morale të gjithse cilit, konsideratave fetare, personale, kulturore. Ne kemi një ligj që e lejon ndërprerjen e shtatzanisë brenda një periudhe të caktuar që konsiderohet nga shumë vende si periudha optimale që balancon interesin e gjerë të shoqërisë, të gruas, të fëmijës dhe familjes. Kjo nuk cënohet. Ne besojmë që arsyet që të shojnë drejt ndërprerjes së një shtatzanie janë shumë personale, unë e thash edhe në fjalën time, dhe nuk është e drejtë të trajtohen në tribuna politike. Për ato arsyet të njohura si kushte ekonomike, mungese planifikimit familjar, mos njohje metodave kontraceptive, po, jemi duke punuar fuqimisht, vazhdojmë të punojmë për fushata ndërgjegjësuese dhe për rritjen e ndërgjegjësimit akoma më shumë për të përfituar nga këto praktika. Në fund duat përsëris dhe një herë thirrjen që e drejtova edhe në fillim të këtij procesi. Shëndeti është një e mirë që na përket të gjithëve. Prandaj le të bëhemi të gjithë pjesë e debatit konstruktiv për ta përmirësuar sado të mundim dhe me çfarë kemi në dorë. Dhe në dorë kemi patjetër të hartojmë, të propozojmë ligje dhe ju të nderuar të miratoni. Faleminderit. Zoti Sheu, keni edhe ju 3 minuta në dispozicion. Faleminderit, zonja kryetare. Zonja ministre, ju ndoqem me vëmendje, por nuk gjeta asnjë shprehje apo dhe në tekst në paraqitjet tuaja që transmetoni garanci se ju, qeveria juaj, së pari kryeministri, nuk do të përfshini në aventura të rrezikshme që godasin vlerat e shoqërisë, individet e saj, gruan dhe nënën, fëmijën, familjen tonë jetën, por dhe ligjet tona solide, garanci që kemi në këto domene. Në fakt dallove një strategji të mbrapsht, te e të frikshme kjo për këtë çështje. Prandaj në këto rreshta të fundit do të drejtohem kolegëve deputet, opinionit publik, duke i bërë thirrje të kuptojnë rreziqet që u kanosen këtyre kolonave të jetës së shoqërisë si pasojë e papërgjegjshmërisë apo tjera elementeve të kësaj qeverie. Si pasojë lidhet saj me grupet kriminale të trafikimit të organeve dhe qendrën njerëzore, sepse uterusi është organ. Fetusi e fëmia më te janë qenë njerëzore. Ne nuk duhet të lejojmë të trafiqe
Nuk mund të denigrojmë gruan dhe fëmijët duke i trajtuar si plashk tregu pa dinjitetet të drejta. Por dhe si pasoj e projekteve provokatore të hedhura në publik për të quar në tetërsimin e thelbit të eksistencës sonë, familjes të përbërë nga burë e grua në martesë me shpresë fëmijët, drejt disa formave homo, trans, artificiale këto, ndesh me vlerët e traditat njerëzore, ligjet tona që të shënë gjithashtu në shtrepsi duke rrezikuar dhe mbijetesën fizike të njerëzimit. Krahas saj ne si opozit, por besoj se dhe shumica e kolegëve të maxhorancës sinkron me opinionin tonë publik, do të kundërvihemi çdo tentativë anti-jetë, stimulimi të vrasjes së fëmijës, qoftë në jetën tij intrauterine. Duhet të mobilizojmë të gjitha përpjekjet tona për të minimizuar këtë krim veçanërisht atë selektiv ndaj fetuseve femra. Po kështu do të kundërvihemi me forcë çdo strategji promovuese që synon të handikapojë individët duke i sterilizuar në mënyrë invazive ata. Por jo vetëm kaq, dhe çdo përpjekje më tej për të dhënë të drejtën e qytetarisë, ndryshimit të seksit, si një praktikë që denigron jo vetëm qenien njerëzore, por dhe perëndinë apo natyrën sipas besimit individual kjo, për atë që na kanë dhënë dhe i përkasim. Të dashur koleg, ashtu si theksova rritjet e shkencës, zhvillimi mund të përdoren në dobi shoqërisë e njerëzimit, por dhe në funksion të deformimit moral, etik, skllavrimit modern njerëzor dhe deri të rrezikimit të eksistencës së tij. Prandaj ne duhet të jemi mendje hapur, vizionar, për të arritur të dallojmë të ndryshime diametrale, për të simuluar pozitive në mos pranuar shkatrusën që ofron ky projekt ligj dhe kjo strategji. Sepse ajo që duhet të sundoj, duhet jetë kujdesi për të mbrojtur e bërë të dominojë dinjitetin infinit i qenies njerëzore, dinjiteti gruas, burit, fëmijëve, familjes së shoqërisë si garanci e mbijetesës së zhvillimit progresiv të shoqërisë sonë. Fatkeqësisht, ky ligj është antiteza e vlerave. Faleminderit.